Detyrat kryesore janë zbulimi special, goditje direkte dhe asistencë ushtarake. Një snajper në qujë fita cak se vetë në lartë. Po snajper shkon shumë mirë objektivin e tij, ka shumë mafë. Lozë, rol kyç me një vendimmarrje të komandë operacionit ata bëjnë azisimin e kundërshtarit. Do të jem shumë shumë i sakt. Kryesoria që duhet bësh një goditje sa më sakt, sepse pas goditjes tënde vjen goditja e armikut. Të dielën, ora 20, Zoom in në InTV.